Po më pëlqen njerëz se ke ardhur në formë e dobësu. Absolutisht. Kam vesh edhe këtë hudin, është i shëmtuar, po çfarë bëjmë? Kët kisha, kët gishtë e kuros plaka. Një duar trokitje, ju lutem. Rofshi, rofshi, rofshi. Lorenz, po ç'ne e kshu kaq në formë që ke zbukurut ka kap nurje, me këto tatuazhe, me këto gjona, tatuazhet i ke pa gjithmonë, po me këtë vizën të vetë, ke rënë dashuri? Ku e thosur lapsin? Ti t'ja pa kërën dashuri? Unë e di që në botën që jetojmë në zbukurinë lekët, jo dashuria. Dashuria trudhos. Keran lek apo keran dashuri me lekët? Dhe ato lekë që merr, ai hekuros? I palos? Jo, i mërë të palos mu. I mërë të palos me. Okej. Okay.